بالكورتي ذات سبقا كوش ما ما بركلا بالكورتي إكا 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 مرتو نكبلون رات نكبلون رات أسمى ما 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 نايريت بنزي أتذكر جهت شكاك يبون نكبدي هت نكيان نكيان ناسة تشوش بثتا بالكورتي مو بباش ناسة تريد في كونكريت نبر بات نبر نبر ياشت do me mjetë Kosova, thot do me mjetë Kosova. Asë më nëjnë që me shku me aqurë një fukareja, me aqurë me shku me këtyrë që shëko gjendë, që shëko asë, asë mutin. Unë e kam edhe djolin e vlodhët, e nipit e kam pale veshëm, së më në veshë ba, nuk dhe asë, asë. Në Shqipni po do të me qu me mojmë rilaqet e me asia ku ta dio në pasi. A i me angu dhe ku? Ku me angu të mulla qarën, veç në shkash me angu të mulla qarën, në shkash se këta, sase, e juve, ju kisha prëntua me shku mi u thonë. Ta që hem pa leqme, pa ase, e si që s'ka, dëshmëre, mive dëshmëre me au qua në i porë, me thonë qëbre ho, e këta se, ma rria kjem për ta. A bilkurti, s'po ko, me qëka me asë? S'po ko? S'ko? Po kur të asësht, do të me punu, me asë, me zelnu, me asë, jo me vesh me vjetë porë, me shti në përgjë pa duhet. Fukaran e le ase, unë 45 vjetë këmë përnu në kek edhe ase në qikasë e këmë vjetë. Në qikasë e me 150 evre marë pëndzi. Qëfarë e kjo? A duhet me në thejshin, edhe vëtëna ka 600 evre i keni pëndzi jatë. Ku janë atu? I kanë morë porë për vjeti.